Tërmeti me magnitud 3.6 i shkallës Richter që u regjistruar në vendin ton në orët e para të ditës së hënë, është pjesë e pasgoditjeve të tërmetit të 26 nëntorit. Është ky shpjegimi që sismologu Edmond Dushi për Report Televizion i bën lëkundjeve të regjistruara 2 muaj pas tërmetit famkeq, ku shuan 51 jetë njerëzish. Sipas sismologu Dushi, nuk ka vend për panik, pasi këto paslëkundje janë drejt shtërimit, teksa shton se Shqipëria nuk rrezikohet nga tërmetet që kanë përfshirë Elazig në Turqi. Kemi të bëjmë direkt me një pasgoditje. Pra, po e them që në fillim, situata në zonën e Durrësit është përvijuese. Domthonë është numri i pasgoditjeve natyrisht që është zvogëluar ndjeshëm, por dhe magnituda e tyre. Kjo pasgoditje është në vijim të aktivitetit sismik të filluar qysh më herë, pra që 26 nëntor, mbas tërmetit fort ka vazhduar në mënyrë intensive ditë para, javë të para ky aktivitet dhe me magnituda goxha të konsiderueshme, ndërkohë tani shohim që trendi është gjithmonë në rënim. Natyrisht nuk mendojmë që ka vend për panik sa i përket zonës në fjalë. Sa i takon rreziku së ndjeshmërisë që i kanoset vendit ton nga tërmeti 7.5 ball, që sipas mediave turke është parashikuar të godas sërish qytetin Elazig. Sismologu Dushi shprehet se largësia mes dy vendeve bën që energjia të shuhet. Nuk mund të komentoj në lidhje me parashikimin që është bërë. Në dinin time një gjë e tillë nuk mund të ndodhë, pra parashikime të tilla nuk mund të ndodhin. Duke marrë parasysh distancën e konsiderueshme që ne kemi me zonën për të cilën mendohet ose që aludohet. Dhe duke marrë në konsiderat dhe karakteristikat që kanë valët sismike, të cilat shuhen me distancën, pra absorbohen me distancën, energjia vjen gjithmonë më shumë duke u zvogëluar, atëherë nuk besoj se ka vend për panik në tek neve, pra në Shqipëri nuk mund të ketë impakt. Nga ana tjetër, sismologu shprehet se Shqipëria bën pjesë në vendet me karakter sismik, por pavarësisht kësaj, nuk ka vend për panik.